Nëse vini praf me kërkes, me thonë që e ndolë njerës, pa e ditone që e ndolë njerës, nuk hirë më kërkush. I zovudu që, dhe që, autoriku hoqete da menjate ljude, obavestite ga da se uradi në organizovan način, da ne bi došlo do ovakvih stvari, da ne znamo koliko je ljudi otišu, koliko vam je došlo. Asni problem nuk e kem. Neće biti problema nijedno. On e dje kom post një kontakt me kryetorin fillim kur kina orda, po? Na početku juče imo kontakt sa gradonačelnikom. Da, da. Edhe ajna ka premtu që kom i largu një në nom të kamionave, gjatë ditës. I oni mi e obeqo da që oslobodit jedu traku za... Edhe on e di që edhe pse është kryetor nuk i përfaqëson krejt njerëzit që i kokte. I on zna da jako i gradonačelnik ne može da kontrolishe sve ljudi koji su... Po on e asni... Nuk e kom qita ato më presion, me thonë, ke thonë të i kështu edhe se ke bokit pëjtë. I zbuk toga, on jednom nije vërshio pritisë kënë gradonat që nga da ispuni të është të rečeno. Edhe on e tash ju... I on sada vama kaže. Ju kini thonë që s'ko provokime. Rekli ste bez provokacije. Na nuk e provokojmë kërkon, se na jem profesionisto. Niku kërkon, nalci. Amo njerës të ju si pipin tri birra këto i qojnë gjishtat e mesit edhe provokojmë vazhdimisht. Me gjutim, ljudi ovde qim malo popiju, i srednji prst i tako daje. Me kont kujerën pak me pjesën e ujë? Da, obratite malo pažnju na te m***nice. Na thjeshtë... U jutru s'ti je bilo ništa gašbe, ja mislim. Ali to danas pričaš da je bilo? Ne, ne, ne. Za juče? Do juče, da. Okej, zabranjen je loko. Tash po flasë për sot. Qës danas? Mësë ndodhë me pas provokime se prap nezër keni me orme një kërges tjetër. Nemoj da dozvolite da danas bude neki provokacija, jer opet sutra treba da dozite sa nekim zahtevom i da se ispuni to što je rečeno. Edhe one sad, nuk pijao përseriti kërkesën e dijet për kamiona. I on danas neće da on opet postavlja i ponavlja taj zahtev koji je bio da se oslobodi jedna traka. Se di që već jazim pozit fštire dhe su ne realizani. Jer zna da vas stavlja u nezgodnu poziciju i da to možda nećete moći da ispuniti. A to je realizaj veto ne se mar urdan. To će on uraditi ukoliko bude dobio naređenje. Mir po. Se cilin rast që ka provokim prej anës tyne, na nuk lejojmë u provoku. Međutim, na svaki slučaj provokacije bit će odgovoreno. Edhe dje kryetari vetë u kumë, do me tonë edhe ka po provokimi vetë. I gradonačnik i juče bio prisutan i sam je imao. Që kjo është? Që ka mujnë në name ufru? To bi bilo to što on može da vam ponudi. Zahvaljujem, prenećemo gradonačelniku, zato smo i ovde došli da ne bi bilo tenzije, da ne bi bilo provokacije. Apsolutno što provokim. Mislim da je najbolje ovako da se dogovaramo. U svačem interesu. Što folni me protestu sto? Razgovarajte sa građanima. Už čim? Pije? Što da će dojnë me šti? Što se tiče hrane, piće i tako dalje. Njerës kur dojnë mundru? Kada treba ljudi da vam se zamene. Kanë me bo për mes rrugës kërësore. Neka se radi sve glavnim putem. Edhe këto komu e sigurune. I on që to da vam obizbjeti. A tjem pik, komu kontrolu thjesht, a është ushqema, a është armatema, që ako? Na kontrolin punktu izvrshit që proveru. Po, apsolutisht s'komu provoku kërkush edhe s'komu ndalu kërkush nëse është në regull. Ali niko neće biti provociran i niko neće biti zadržan ukoliko je sve u redu. Se cili njeri që tenton në rrug tjera? Svako ko pokuša nekim drugim putem. Na jem të i kontrolu atë rrugë edhe... Oni që kontrolisët i taj... Qëllimi është me i kontrolu. I ciljemi da kontrolisu të puteve van glavnë. A ne i se cilin ndaluat? Tako tamo që biti svako zostavljen. Që kjo, bëne për mes rrugës kërësore që shpebojme edhe na? Uradite glavnim putem kao što i oni rate. Uloži samo još jedno. Nama žive gore, dosta ljudi u selo. Koga žive, nema nikakav problem da ide. Zato smo i pre pričali... Nëse dikush jeton atje, apsolutisht është i lirë, jo njëherë, 50 herë në ditë me dolë. Svako ko živi u tim selima tu, ne jednom, nego 50 puta može da prođe. Pa problem. Bez problema. Nëse e nolë policia, thjeshtë e nolë me vetë ku përshkon, ku banan. Ako ga zaustavi policia, pita që ga dhe ide, dhe živi, to je to. Nuk kom e pas probleme. Neće biti problema. Edhe nërë po ju thëmë, na jem profesionista këto dhe reagojmë vetë si profesionista. Absolutisht s'kem asë një qëllim, asë tendencë tjetër. Još jedna vam ponavlja, znači, kolege su profesionalci, reagojë kao profesionalci i nemaju nikakav drugi cilj. Mislimo se, mi ćemo da prenesemo sad sve ovo, znači 10 ljudi može da dođu. Prenećemo mi, gradonačelniku, da vidimo šta vam kaže, on je sa vama imao dogovor za 20, sad ćemo da vidimo. To ćemo večeras, ne.